Sopës Akutimesh nga Kina e vitit 1967 vin përmes punimeve të artistit Matmus Dhrami në ekspozitën e tij personale të hapur në galerin FAB. 110 skica si dhe 2 skulptura paraqesin peizazhin, arkitekturën e banesave karakteristike me çatit elegante, me unitetin stilistik të çdo rendije si dhe çdo person që Dhrami takoi gjatë vizitës së tij njëmujore me delegacionin e lidhjes së shkrimtarve dhe artistëve. Tur është fjale madhe, dhe këtore janë më tepër vizatimi. Kjo është prej një emocion të përshëndetje në raportet që kjo ka artisti, piktori me modelin, janë të ndryshme. Vizita ime u ndalë më tepër të portretet e ndryshme që punojan me fshatarë, me punëtorë. Edhe në momentet caktuar pasta për i namoruar, se të thua, që i dashuruar me arkitekturën, kam vizituar dhe momente të tempujve të ndryshëm të fam. Teksa i ka ruajtur këto vepra prej më shumë se 56 vitesh, në sytë artistit 86 vjeçar, sot Kina nuk është më e njëjtë me ato të skicave të tij. Tashi Kina është tjetër gjë. Në 67 kur isha unë është tjetër gjë. Ka ndruar ai shtet, është bërë ai shtet kolosal dhe popull i madh ka qenë. Po tamam tani ka marrë dimensione të reja që unë ato vende që i kam vizituar nuk i njoh më. Kjo ekspozit vjen në kuadër të javës kineze dhe do të jetë hapur për të gjithë artëdashësit deri më datë 4 tetor.